sa të vina, në ndihmën tonë, nëse do kemi ndonjë problem, ne jemi shtukur nga harta e Evropës. Zoti Abile, po ta marrim nga jugu deri në Shkumbin, sa divizione kemi aktualisht? Ne s'kemi asnjë divizion. Pra ne po niset armiku nga jugu deri në Shkumbin, ne nuk kemi asnjë që ta pres. Asnjë njësi për mbrojtje. Ne një herë në kohë kemi patur një ushtri dinjitose. Bile, po më lejoni të jap ndonjë shifër, ne në vitin 90 për shembull kishim ushtar aktiv rreth 60.000 veta. 13.000 oficer plus 9.000 oficer, nën oficer dhe një kompleks të industrisë ushtarake me rreth ku punonin rreth 35.000 punonjës. Dhe mbanin në këmbë një ushtri e cila kishte shifra shumë të forta të armatimit. Për shembull, artilleria jonë fushore kishte 4.000 topa. Artilleria kundërajrore 3.200, mbështeteshin nga 12-13.000 mortaja, kishin në dispozicion 14.000 kamiona, 250, një flotë ajrore, 250 avion, 1.200 tanke, 105 anije luftarake. Ky sistem mbrojtës ishte në gjendje të zhvillonte luftë mbrojtëse, se ne nuk e kishim doktrinat tona, luftën agresive për sulmuar apo pushtuar një vend tjetër. Ne kishim qëllim vetëm mbrojtjen e vendit. Ky sistem mbrojtës ishte i aftë, i mbështetur, me rezerva për të zhvilluar një luftë 5 vjeçare. Duke patur parasysh që luftrat botërore nuk vazhdojnë më shumë se 4-5 vjet, sepse ndodh rrënimi ekonomik, ushtarak, politik i gjithë vendeve dhe lufta mbaron. Dhe gjitha luftrat botërore kanë vazhduar 4-5 vjet. Domethënë ishte llogaritur që me forcat tona ne ta përballonim këtë situatë që mund të na vinte, mund të mos ndodhte kurrë, por historia ka treguar që shoqëria njerëzore nuk ka kaluar pa zhvilluar luftra. Kështu që ne kishim ushtrin të organizuar në 21 divizione, të ndarë në 3 drejtime, në 3 fronte, që dhe përballonte dhe një koalicion armiqësh, për shembull që mund të bëjnë 2 ose 3 shtete agresive, ndofta ata nuk do kishin qëllim drejt për drejt për pushtuar Shqipërinë, por duke zhvilluar një luftë botërore në shkallë evropiane. Për shembull, Shqipëria do pushtohet, nuk diskutohet. Sepse kështu ka ndodhur në luftën e parë botërore, luftën ballkanike, luftën e dytë botërore. Domethënë janë ndeshur të tjerë dhe ne kemi vajtur viktimë me atyre që kanë luftuar me njëri tjetrin. Kjo mund të ndodhë edhe sot. Kacafytën shtetet e tjera psojnë të vegjël si kemi ne. Prandaj ne nuk duhet të katandisim vendin në atë gjë që sot ne nuk kemi ushtri fare. Teorikisht ne kemi një ushtri në organik është një ushtri prej 7.000 vetash, nga të cilët sot ne kemi 3.500 me sa di unë. Për vitin 2024 kemi patur 3.500 veta, që quhen ushtar profesionist. Po ti shikoni ata si janë profesionistë jo, po nuk janë as ushtarë. Do janë shumë pakca njësi të vockla, që si bërthama të një njësie që mund të ngrihet më vonë. Por kjo është gjendja jonë, me një fond rreth 500 milionë euro, 514 më duket ishte buxheti për vitin 2024,